përpara ligjit duhet ishin Edi Rama, Erjon Velia dhe gjithë ata drejtues të policisë që urdhëruan dje dhunën që ushtruan ndaj qytetarëve, ndaj deputetëve. Dua t'ju bëj me dije se në qelit e policisë ka dhe minoren, cilët mbahen aty dhunshëm në kundërshtim me gjitha drejtat e njerëzit, që një i smur, i cili u dërgua urgjentisht në spital dje, u rrëmbye nga policia, me gjithse nuk lejoj nga mjekët të lëviste, u rrëmbye nga policia dhe u sol në qelit e drejtorisë policisë. Pra, këtu kemi të bëjmë me një shtet shtazor, me një shtet anti-qytetar, me një shtet që lufton kundër interesave të qytetarëve të tij. Prandaj, deri në fund, ne do të vazhdojmë të këmbgulim që të vendoset drejtësia. Për lirinë, për demokracinë, dhe nuk protestojnë se janë vrasës si deputetet e Edvin Ramës. Është nder të jesh antikomunistë.